Për shkak të mos sigurimit shëndetësor dhe mungesës e ligjit të pagave, mësimdhënësit në shkollat të mesme dhe fillore detyrohen të vijojnë mësimin pavarësisht gjendjes së vështirë shëndetësore, me qëllim të ruajtjes së vendit të punës të cilën mund ta humbin. Kryetari i Sindikatës së Arsimit për komunën e Ferizaj, Fejzulla Vranovci, tha se kjo është e dhimbshme dhe jo njerëzore. Afërsisht në komunën tonë, po them deri 10 apo 15 mësimdhënës kanë smundje të tilla. Morë në përgjithësi në Kosovë, në tonësi, rrëth 400 mësimdhënës vinë dhe të thëtë si mundën për krahi binë shkollë për të mbojtën ororin e mësimit apo për të ruajtur një pension të dinitetit në çfarë e meritoj. E dyta, nuk e di, këna bo kërkesë si zbashkë edhe në qeveri, që këta mësimdhënës të i pensionujmë në njërë të parakashme. Me qenë se kemi pas biseda dhe kemi pasarit me qeverin e kalu me një koncenzus dhe të tëtë për pension për akashun, por nuk ka rritëm. Mirë po, vazhdimisht zbashku bën përpjekje që këta mësimdhënës të i qesëm një për akashme dhe të tëtë në pension dhe të zavëncu me punëtur tri. Mirë po, sot dhe të jarrim dhe të shumë. Ashtë, më falëte, o shumë e dheshme kur vjen një mësimdhënës para nëzazë për krahë. Për dhe nëzatë për bëhoni mon edhe prend për bëhoni mon, se për ndryshe shofështi ashtë. Për momentin nuk morën, të thëtë gjyspoge, po edhe njerëve për të cej, këta vinë mësim si munden. Po qeveria do të kjetë parasysh, let ashe gjendjen faktike, edhe ka pak një konsiderat dhe këtire mësim dhënë, se kërësisht, jenë ta mësim dhënë vitën 90-a, jenë shterë këta njerëz, janë hargju këta njerëz. Do të thotë, do të kje qeveria një mirë kuptim dhe i tyre, sepse sot kemi studentri, na u kanë ofru njëve si zbashk, thotë, ne vim të bujmë praktikën, edhe realisht dolin pension të aty, një vjen, do të thotë, punën ato pat hula, mirë po, qeveria s'lejon, jo në ambit, kësisuj mshiren e Zotit. A gjuna prej mësimdhënësve po na vjen, ju kërkujmë folje, gjithë mësimdhënësve tilë, të thotë se vazhdimisht dhe ditë për ditë përshtuhet numri i tyre, na vje keq shumë, po si zbash, s'kemi fuqi tjetër. Ndërsa në komuna keni bërë një kërkesë që s'po... Drejtori i Drejtorisë së Arsimit në komunën e Ferizaj, Tafrim Llabjani, tha se në vazhdimsi kanë bërë kërkesa në Ministrinë e Arsimit që të bëhet një zgjidhje për këta mësimdhënës, por që nuk është gjendur ende një zgjidhje. Ai tutje shtoi se drejtoria është munduar që t'ju bëjë një zgjidhje të përkohshme, por jo të përhershme, për shkak se nuk ka një udhëzim administrativ nga organet qendrore. Ne si drejtori komunale e arsimit, por edhe drejtor të komunave të tjera, kemi bërë vazhdimsi një kërkesë edhe në ministri, por edhe në asociacionin e komunave që të shqyrtohet kjo problematik dhe të bëhet një zgjidhje në këtë drejtim, sepse më të vërtet kemi mësimdhënës të cilët për shkaq të smundjeve të ndryshme që i kanë, sidomos smundjeve të rënda, janë të detyruar për të dalur në punë sepse nuk mund të mbulohen në forma të tjera. Ne kemi qenë në një farforme dorlie në këtë kuptim, apo kemi qenë të mirëkuptueshëm dhe kemi qenë fleksibël sa i përket komunësor, duke ofruar ndihmë të kopaskëshme për këta mësimdhënës, por jo që kemi mundur ta bëjmë një zgjidhje të përhershme edhe apo një zgjidhje e cila do të jetë e pranueshme dhe do të jetë e kënaqshme për ta, apo ata nuk do të keshin marrë mundin për të dalur në punë për shkak të arsyes shëndetësore që kanë. Megjithatë, deri më tani nuk kemi diçka konkrete dhe nuk kemi ndonjë udhëzim administrativ i cili na mundson neve mbulimin e kësaj sfere apo mbulimin e këtyre mësimdhënësve të cilët janë me smundje të rënda shëndetësore. Por shpresojmë dhe po besojmë gjatë kësaj periudhe kohore kur ne jemi duke bërë në vazhdimsi kërkesë tek Ministri i Arsimit, do të gjendet një modalitet dhe do të procedohet në një udhëzim administrativ dhe do të miratohet një udhëzim administrativ i cili ka të bëjë me këtë rast apo do të ka të bëjë me mësimdhënës të cilët janë me gjendje të rëndë shëndetësore dhe neve do të na jepet një mundësi në fakt ligjore dhe do të na cilët një rrugë e cila ne do të kemi pastaj mundësi për të zaventuar ta mësimdhënës gjithmonë duke pasur parasysh që ata mos të dëmtohen në marrjen e pagës së tyre. Është kërkesë, nuk kemi hyrë në modalitet dhe në detaje se si do të jetë, por kërkesa ka qenë e vazhdueshme dhe do të jetë e vazhdueshme edhe nga Drejtoria e Arsimit në Ferizaj, por edhe nga drejtoritë të tjera, në mënyrë që bashkëresht me ministrin, bashkëresht me ministritë e linjës, bashkëresht me ato institucione të cilat janë të kyçur në punësimin apo rekrutimin e stafit të ri, të gjejmë një modalitet që do të jetë i pranueshëm jo vetëm për drejtoritë komunale të arsimit, por do të jetë pranueshëm edhe për shkollat e në veçantë do të jetë pranueshëm jashtëzakonisht shumë për mësimdhënësit të cilët janë me smundje të rënda shëndetësore.
Gjendja shëndetësore mësimdhënësve ndikon po ashtu edhe në cilësinë e arsimit. Të njëjtit mendim ishin edhe këta dy të fundit, duke thënë se një mësimdhënës në gjendje të rënduar shëndetësore normalisht që nuk mund ta jap maksimumin nga vetja e tij. Po luna, këto problemet po sillen do thot rreth shumë problemeve, nuk është vetëm një problem cilësie. Mirë, po sillen shumë probleme, tani po krijohen smundje ndryshme. Ka raste e di rastin do thot. S'pa me mërë shku dhe s'ashtë kecë. Kur kam si më dhonë, si është edhe në dializ, është edhe në dializ, edhe ka smundje për cilëse, edhe po në. Kjo nuk lejuhet mirë, po, qëka të bëjmë? Si s'bash s'pa kemi fuqi tjetër, s'pa kemi ndikim qeveri. Pa, dyshem se po, në këtë pikë pajtohemi plotësisht, sepse ata mësimanës të cilët kanë probleme shëndetësore nuk do të mund të japin maksimumin e tyre për kundër vullnetit dhe për kushtimit që mund të tregojnë dhe mund të kenë, por smundja është i cila do t'i penalizoj që ata t'i arritin ato objektiva dhe apo t'i japin maksimumin për t'i shpërndar një uritë e tyre të këndzënësit dhe shkallësit e tyre. Por me gjithat, thash është diçka që do diskutohet dhe do të merret sa më shpejt një vendim në lidhur me këtë çështje, sepse ata të cilët do të humbin më së shumti në këtë drejtim do të jenë nxënësit. Prandaj duhet të kemi parasysh këtë çështje edhe ne si drejtori komunale të arsimit, por në veçantë ministria e arsimit dhe ministri tjera të cilat kanë të bëjnë lidhur me punësimin e mësimdhënësve të rinj apo stafin e ri që ka të bëjë jo vetëm me sistemin arsimor në fakt, por edhe me institucione tjera publike. Por në veçantë ne mund të flasim për sistemin arsimor, për institucionet edukative arsimore, sepse është pak më ndihshme, kemi të bëjmë një grup mosha të reja dhe kemi të bëjmë ata të cilët ne i përgatitemi për të ardhmen e shoqërisë tonë gjithsesi për shtetin tonë. Lidhur me këtë, qeveria e Kosovës përkatësisht Ministria e Arsimit nuk ka marrë ende një vendim, ndërsa nuk ka ende zëvendësime të kuadrove të reja.